إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فلندرم بريتي فالي ذنديم كركيم Salavatet dhe selamet i dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun azza wa jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga madhja as nga evladi. Të nderuar pranishëm, sot këtë hutbe e fillojmë me një përkujtim historik. Para se të fillon krijimi i njerëzimit, para se shumë njerëz të jenë të krijuar më mirë thonë, para se shumë kush i prej nesh të jetë në këtë dunjo, e ka dhënë një besë. Atë besë e ka dhënë Allahu Azza wa Jall. I ka thonë Allahu Azza wa Jall, po Zot, do ta bëj. Edhe do të vi tek ti me ftesën që po më thret. Një histori, një pyetje e rëndësishme që secilit prej nesh ja drejtojmë këtë pyetje dhe i themi, a do ta mbajsh fjalën që ja ke dhënë Allahu Azza wa Jall? Kur ti e ke në shpirt, para se me qenë në mitrën e nanës tënde, i ke dhënë besë Allahu Azza wa Jall, atë besë a ke më mbajt? O Hoxh, cilën besë be burr? Kjo është besa. Thotë Allahu Azza wa Jall në suretul Hajj: "Wa adhin fi an-nasi bil Hajj ya'tuka rijala." Allahu Azza wa Jall i tha Ibrahimit alayhis salam, pasi që mbaroi me ndërtimin e qapës, i tha: "O Ibrahim, shtash kur u kompletu ndërtimi i qapës, wa adhin fi an-nasi, thirri njerëzit." Sezoni andaj është thirrje. Tha dilo Ibrahim, thirri ti njerëzit. Çfarë thirrje? Kret njerëzit, finansi, ket njerëzit, të bardh, të zi, të pasun e të varfun, të ri e pleq, musliman e jo musliman, gjithve qova këtë selam. Je tuke, bil haqji, tha thiri në haq. Thiri tha ket njerëzit në haq. Pse? Je tuke rigjallën që ata me të shpejt në komë mu njës me artë. Me vizitu shpinë Allahot Azza wa Jall. Ibrahim a.s. tha, o Zot, tha zonë jem nuk mërim për të një kodrës. Tha, o Ibrahim, ti tha thiri e zonin une që i anën bon botës, nindjem përëndim, edhe tek shpirtat të cilët hala nuk janë në mitrën e nanës. Shpirtat të cilët edhe na kemi qenë pisa atyre shpirtrave, sa që transmeton, transmitim, kur ndëgjun krijesat këtë selam të Ibrahimit a.s. Kur shpirtat në dëgjun, se Ibrahimin a.s. Allah e ka urdhru që me nathir neve në haq, gjithë nasë si shpirtë, si shpirtë a thamë, lebejk, Allahume, lebejk. Po, Zot, ty të përgjigjemi, o Zotë jonë. E Allahu Azza wa Jall, e pranoj dhe në dëgjoj besën tonë se kena mi përgjigjë në Allahu Azza wa Jall, me ftesën e haqit që na e boni Ibrahimi a.s. O të ndërunë, gjithë na jemi pjesë e qatimve që kemi thonë lebejk Allahume lebejk. Kemi thonë duke qenë shpirt, Allahu na ka ndërun. E kemi ndëgju gjithë na thirën e Ibrahimit a.s. për haqë. Kemi thonë lebejk Allahume lebejk. Po Zot, me gjithë qef, ty të përgjigjemi dhe të këti kemi më ardhë me vizitu shpijën tonë dhe të shenjtë të madhe. E sot ndërun, në dinin tonë Allahu kalon një letësim për njerëzit që janë musliman, ka thonë dhe mbetet regull që ata që kanë pasuri, që kanë shëndet, që kanë edhe rrugë ka shkojnë, e kanë obligim me shkun. A që s'ka pasuri, Allahu Azza wa Jall i thotë, o robjem, ti ke thonë se ki me ardhën, ke thonë besën, a momentalisht ki mundësi, nuk të pa të shkruj gjëna. A ti tiri thotë, o robjem, ti ke thonë që ke me ardhën, ma ti e isë mundë. Andaj, ti se ki obligim me ardhë. O robjema të tjetët i ka thonë,
ti ke thonë që do të vish në haxh, ma ke dhonë besi kur e konë shpirt, besi ke dhonë Zotit kur e konë shpirt, ama ti shtashe i smunt, apo udhën se ki të sigurt, edhe pse ki shnet e ki pasuri, ama s'ki ka vjen në shpinë e Zotit, Allah thot nuk po të shkuj ti gjuna, ama ti tjetri, që ki shnet, që ki pasuri, e që ki udhë ka shkon, qka të mbetet muar që tu, për mos me shku me qunë vend fjallën e Zotit, që mos me shku me qunë vend selomi që Allah të ka quti me tonaj dhe orobje me, ecë të shpia jeme. O, ropë të mi, Allah o azogjel, ju thot, oj, ropë të mi, hajde të shpia jeme. Na kitë kimi thonë, po, Zot, do të vim të shpia jote. Na ka arë selomi Ibrahimi të alesam, cëllin selam ti ta dhe meni neve dhe me na i qunë. Qka pretë, o vladhjem? Edhe një dyqan të bësh? Edhe një shpita ndreqish? Edhe një darësëm të bësh? Edhe pak dashëm penzion, kush ka garantu se ti këto kimi i bo? Pri ka e ti aqë i sigurt, se në mëtë kime konë i shnosh. A e di njësa njerës, që vjetë si janë konë të smunt, sot janë në spital? A e di njësa njerës, që haqën e kalumë, kërë mojësha këtë dërës, i kumë posë këtu, sot si janë këtu? A e di njësa njerës, vitin e kalumë ishën të pasën, sot janë për sadaka? Kush të garanton të se vitin e arshëm do të kesh net, do të kesh pasuri e do të kesh mundësi me shkum? A i dini sa njerës shkojshin në haqë shumë let ka Siria e Damaskit, sot mos mundën me shkum? Po Zotin, si kime arsjetu ti Zotit tëndë për besën që a ke dhonë, për selamin që i ke thonë Ibrahimit alikum selam, usoso pengamberjem, do të vim na në haqë, e sot të unë jam i zantë, së në lo firmën. Ka dalë se kam edhe një plan, e kam edhe një projekt, ka dalë se i rria mune. Ka dalë se edhe pak të ndreqit do punën një 2-3 darsma, ti bëj 6-7-8 vjetë, ta ma mater lirone edhe dhinat. Kusht ka dhonë ti vullë, garantës, se këtë këto kimi bo vitin arshëm, e ti kimi bo hazër për haqë. Vallaj asë një nësë kimi garantës. O të ndërum, edhe për tërbije një besimtarit të mirë ashtë. Që në momentin e parë, që në momentin e parë, që Allah i jep shnet, pasuri, i jep mundësi me shku në haqë, a i me thonë bismillah, shkon me regjistru e emrin e vetë. O vlezër, haqëi nuk është biznis, haqëi nuk është reklame firmave, haqëi nuk është reklame asë e basit islame, s'na i nuk neve reklama. Haqëi është ibadet, haqëi është obligimi joti, haqëi është një marrëveshje që ti e ki bo me Ibrahimin a.s. kur ka arë selami, ki thonë, lebek Allahume, lebek, lenet i haqën, lenet i agencionin, lenet edhe basin islame, ti selam i ki dhonë në Ibrahimit a.s. i dhonë, alikum selam, o pengamberi Zotit, po do të viju në haqë, qka po pret? Ki thonë, lebek Allahume, lebek, qka po pret? I ri halam amir, i pasën halam amir, u dhe në kitë sigurt, bismillah, leni mashtrimet e shejtanit, qko qojnë në vend selamin e Ibrahimit a.s. Në hadithet që shënon në sajun Imam Buhariut dhe Muslimit, thot Muhamedi s.a.s. dhe me ka që jopë mi fund, el haqjul me bruru lej se lehu gjezaun illul illen gjenne, thot haqji që Allahu e ban kabum se vapin shpërblimin e ka vetëm gjennet, s'ka që të shpërblim, vetë gjennet të shpërblimi ati që shkon në haqj e ban tamam hakikat haqjin. Vetë shkon haqë, banë haqë në akikat, u kry me izën Zotit, shpërblimin e kini me gjennet. Ndërum, kushtet, mundësit, rëthonat, organizimet janë, ditë, basti istome me vite, i qëndronë kësoj punë mbrampa dhe përfratëson muslimant, dhe organizon haqën. Andajt ndërum, nuk në mbetet asë një arsye me thonë, vala zdi kushtu më qoje, se di une, zdi si ta bëj haqën, nuk e di udhën, s'diko e marë vizën, kitë të më betë e kanë ronë ujë në zamanin tonë. E jo t'jam betët një pasaport në gjepë, e me shkumë i thonë, bismillah, a ka mundësi mu ma regjistru këtë emër? Adresa djetë, në gjami, në muftini, në medresë, në basi stome, ku të dvjen ti ma kolaj? Shko me rëndësi regjistrohu, dhe thuj Ibrahimi të arrestram, o pengamberi e, fjallën që t'a dhash atëherë, që jam të qunë vendë. Ta shofmi sa bura e sa musliman, fjallën dhe besën që e kanë dhonë Ibrahimit a.s.
që Allahu është dëshmitar. E kanë me qunë dhenë, e kanë me përcjedhë selamin, ashtu si që ka hije, u elhamdulillahi, Rabbil Alemin. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Të ndërum, ka një kohë që s'kime mbledhë ndihme për xhamin, në mbledhë disa argjime pak më tepër, shkaku i disa argjimeve që i kemi pas në muajt e kaluar, andaj do të kishalun së cilin me mundësit e veta në dalet të xhamis të ndimon hasrën e xhamis i Sabeu, duke lutë Allahun azza wa jalla që të abekon pasurin të rrun nga çdo e keqe dhe të jep të mirën në dunjë dhe në ahiret. Mos haroni se sot është dita e xhumës dhe sot shumë sevap me dërgu salavatet dhe selamën për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahumme salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. أَقِمِ الصَّلَاةَ.